Καθά πάω σε αμούνο σου με άπνε το καρίσι να σταίν που να δεν βιάν ρόγα. Πάω με πράγμα που πάρε πριν πάω στην Γερμανία σε αμούνο σαν αϊ πάρε μου. Πω με σου ντερσίρ, μη πω λογαρί μου τα άπνε εδώ βέτ. Αμα μου πάω σε καθόν σου με άπνε το καρί. Πω, άμα τα σε τούτια μου τα άπνε εδώ βέτ, περμες τσίλι το τηλεφώνα από κομπιουτέρ. Βέτον τούτε τα σκαρκώνει απλικασιούνιν ή μπάς τρι Play Store από App Store. Ωε, εσά κουστάν τι κατζόι πάτσετ. Papare hapja e papare mirëmbajtja. Madje mund bëni pagesa kudo prej telefonit. E qysh, tash ku të shkoj unë baj pagesë me telefona? Po natyresht. I bash mirë pa. Nga tani e tutje, ju mund të kryeni të gjitha pagesat dhe transfertat e paras nga telefoni juaj. IBAS. Një ngjarje si ajo e vitit 2015 në Kumanov të Maqedonisë së Veriut do të ngriste teori të ndryshme konspirative për të vërtetën, e cila me një pikpyetje të madhe diskutohet edhe tani, 6 vite më vonë. Rasti nuk është zbardhur ende në plotni, që rrjedhimisht ngrit dyshime se e vërteta po mbahet e heshtur. Ekspoze sjellë rrëfimin ekskluziv të një prej pjesëtarëve të grupit të ashtuquajtur, grupi Kumanovës, Muhamet Krasniqi, i njohur si komandant Malisheva, i cili deri në detaje rrëfen mënyrën e organizimit të sulmit në shtetin Maqedon. Por para se të shkojmë rrëfimin, le ta sjellim në kujtesë atë se çfarë ka ndodhur me 9-10 maj të vitit 2015 në Kumanov. Në rrëth 20 orë luftime me pjesëtarëve të grupit Kumanova dhe forcave policore dhe ushtarake të shtetit Maqedon, janë vrarë 18 persona, 10 prej tyre pjesëtarë të grupit dhe 8 policë Maqedon. Derisa pjesa tjetër e grupit ishin dorëzuar dhe më pas janë arrestuar. Të shtënat kishin nisur në orët e hershme të mëngjesit të 9 majit, derisa lagja kodra trimave ishte shëndëruar në zonë luftimesh, ndërkohë që banorët ishin tronditur pa qenje dieni se çfarë po ndodhte dhe kush me kënd po luftonte. Pas përfundimit të luftimeve, lagja ngjasonte me një gërmall. Shumica e pjesëtarëve të këtij grupi ishin nga Kosova, e që gjatë kohës së luftës në Kosovë, disa kishin qenë edhe pjesë e ushtrisë shpirtërore të Kosovës. Motivi i konfliktit në Kumanov, siç kishin deklaruar nga ky grup, ishte bërë për shkak të shkeljes së të drejtave të shqiptarëve në Maqedoni. Derisa kjo ndërhyrje dhe bastisje të shtetit Maqedonas në lagjen kodra trimave kishte ardhur në një kohë tensionesh politike në Maqedoni, ku liderët e opozitës kishin organizuar protesta të mëdha e ku bënë thirrje që të jepi i fund pushtetit të kryeministrit Maqedonas Nikola Gruevski. Të vdekur nga luftimet në Kumanov kishin mbetur Gjafer Zymberi, Mirsad Ndrecaj, Valon Kabashi, Turgaj Rexhaj, Samet Drashiti, Patlum Vishela dhe Arben Rexhaj nga Kosova dhe Nysret Kaloshi nga Shkupi. Për Mirsad Ndrecajn dhe Beg Rizajn ka dyshime se mund t'jen vrarë pas ishin arrestuar nga policia Maqedonase në përfundim të aksionit të 9-10 majit në lagjën e trimave në Kumanov. Trupat e disa prej tyre janë varrosur në fund të majit të vitit 2015 në varrezat e dëshmorëve në Prishtinë, derisa trupi i Beg Rizajt është varrosur në kompleksin memorial në Gbogjan të Deçanit.
ndaj personave të cilët ishin dorëzuar dhe me pas janë arrestuar nga shteti Maqedonas. Gjykata themelore e Shkupit ka shqiptuar gjysmën 746 vjet burgim, duke i akuzuar për terrorizëm për ngjarjen e 19 majit të vitit 2015. Për veprën terrorizëm, ishin akuzuar gjysmën 37 persona. Bazuar në rrëfimin e komandant Malisheves, i cili e kishte hartuar edhe një plan të sulmit në shtetin e Maqedonisë së Veriut, kuptojmë se qëllimi i tyre ka qenë më i madh se sa konflikti i Kumanovës, për cilin ka pohuar se ka rrjedhur si rezultat i dështimit të atij plani. Puna organizimit, se shumë po përflitet se qysh ka mundësi 30 vjet, 40 vjet, kështu 35 vjet me shku mes Kumanovës. Kur kemi debatu me shokve edhe atyre që në rrë që e kanë marrë këtë iniciativë, qëllimi ka qenë me hyna për qytetën momës me luftu, mas me bo luftna për fshatra, o të bëhet luftë si burrat me hina për qytete, o mos bëhet luftë fare. Se nëse do të bëhen luftat në përfshatrat që shërbohen edhe në Kosovë dhe Luginë Preshevës edhe në Maqedoninë në vitin 2001, po dëmtohen shqiptarët. Popullata civile po dëmtohet. Kështu që dhe ta shohin luftën edhe dhe ta përjetojnë frigën edhe qështë e kanë përjetu fëmija tonë. Vlozni ton, motra tona, dhe ta përjatujnë adhata. Që t'ja din, se vërtet, shqiptarët jenë konë gjithë mund shkelën, e dhe t'ket një loj barazije. Edhe, kështu që, mirë po, këtu, unë e sho, t'i bo analizë, se, me gjithë, unë nuk kam qenë nga fillimi në organizim, ma vonë jam kyqë, me kërkesin e shokve, po, unë e këtu e shumë mas kretë asoj që ka ndohë, e jemi arrestu, kemi posë ku me mendu, edhe me debatu edhe me shumë, se ku ka qenë qëllimi, se këtu për delë, se dikush në ka fut neve në këtë farkurëtë. Kush që ka fut? Se nuk është e mundur, po ta është dikush. Me ditu në kush, unë e së dhe këtë regoj. O shumë që paka shumë dijen dhe sende, po alo nuk jenë këshilë. E për mu këfjell këtu sene, i din shërbimi inteligencës Kosovës, dhe më thonë, AKI-ja, Agencija Inteligencës Kosovës, dhe më thonë, edhe shërbimit e këti vendit. Këto dyja e din, po koha dhe dikush për politikanëve që e din, që për mes këtyne strukturave shërbimeve, e kanë bo këtë farë projekti me na fut në atë kurvë. Për qëllime tyne, jo për qëllime nështë të komptore, po për qëllime politike. Mirë po atyne nuk ju ka dollë qështë e kanë mëndu edhe qështë e kanë planifiku. Se kanë mëndu ata me na fuqë aty me na vrotë gjithve, edhe më po pak si ma e modhen, kërë farë pune, më ndryshu me ortejtës gjedhjet e reja, me roa lija, me hypsjetri, me këtë të dijon e këtë lujnët që shi kanë bo ata, mirë po, na, qëllimi jonë, ka qeni pastër dhe komtarë. Unë njësën hajtë lesë e mirë pështumë, da. Kër guzike aty në Kumanu, kukër me krejtë arsenolin, me la, me orëm të leta, që qëtonët nuk mëj me folë, pse orëm të rona s'ka posë? Pse na futën vishë me orëm të leta? Unë e nora një e gjysë notës, këmë rinjatë notë, nora para 50 më njësit në kanë sulmu, asë 3 orës të më karo me pushu, ato notën kisha utu, me shukët. Kërëm në për Livodhën, në për Lavra, në për ujë, në për... edhe ishte vëna shumë sklot atë ujëte, Lavra e grupa e qështu e të shku për rrethit dheri një mjetë Kumanovës, e atje në ka priti, i kushtë edhe në ka që me dy herë, atje jemi mush, kjeri madhë dhe me dyja nga ka që të veni ku e në kohë ata.
Po e përmendet që keni pas armatim të letë. Kush e ka pas përgjësim një shigëru armatimin juve? Dhe pse pikrisht një armatim tillë kas të letë kur qëllimi pas ka qenë maj malë? Nuk e di që këtë punë nuk jam morën. Unë nuk kam di që kanë pas këta me veti, këta grupi i parë kur kanë orë. Këta janë kohë ma shumë, këta janë kohë 26-28. Na e mi konë 10. E nuk e dishmi na që kanë morë edhe une me të mendu se mrena javës. So e nërë këta këtu kanë mobilizu njerës dhe janë përgadit. Kur ju morë atë notë, jo thash, mirësat thash, a ullë mi pisedujmë, thash, këqyrëmi që shikim punë. So njerës kemi që farë armatimi, kemi pikat ku janë. Ta përshkujmë sonë, ta përshkujmë thash se jem lotha që katër nesë komplet edhe jemi shku me flet. Në para sa bojt, në kanë ro, që kjo ka qenë. Për na, më sarës se na kemi posë premtime edhe për shumë basë luftetorme. Kur kemi posë munis nina, një telefon më sirën dhe me orë më mlilë. Po neve me dikon rrët 200 veta nuk në kanë orë theq. Do komandonta janë në thoi, za që i thojnë vetit komandonta në Kosovë. Si akum përmene amë në skurë. Se ma sporit du mu balavashun 4-7 me ta kur dalë. Nese dalë në jërë. Se më kanë trazu, më kanë prejnë besë mu e shukëte. Se në kanë thonë dhimë. Veç më sërnin, dikush në më kam shirë telefonin, dikush tjetër jo, dikush smut, dikush tjetër jo kështu. Dikush tjetër jo, nesë në tani dhimë. A më kuptën, a fjallë që në kohë krejtë në ryshe. Po, organizimi po më ka qenë i menu me qenë maj madhë, më njërë masivike me shku... Po, jemi konë dikun në bazë shënimeve që i kemi mlenë, edhe në bazë marveshjeve që i kemi bo me disa komandant tjerë që i kanë udhëcë, kompanije, brigada e kështu, jemi konë të regjistrum dikun rrëtë 250-300 vite, që ashtu diqka, Mirsodi ka posa të shënime. E këmë thonë Mirsodi të dhe Begit, merë edhe saminjës, merë një të mledhme të organizohme, caktohen dëtyra, të formohet shtobi përgjithshëm, caktohen dëtyra të cilit komandant ku ku me operu. Mos shkojmë kështu su kërën talava sistem. Unë e kam kërku për ty në këtë gjohë. Shkojmë të organizohme, të hymë të pakten në katër qytete. Me ndimi jem ka qenë me i në Kumanov, në Shkup, Tetov, Gostivar, fillimisht. Edhe mu përgandit dhe njësitin Shqipëri që mu fut Aneka Struga, e Dibra Struga. E derin manastiran, aja atë pjesën anena. Pra ju kur kini shkuar atje, kini pas planin që me u vendos celulat pe që i kështu, edhe nga... Fillimisht, kur imi mor vesh kështu. Një pjesë me shku ka të Tova, një pjesë jenë konë Gostivar të përgaditën, që ka thonë mirë sotit, 20 vetën i kanë qena që jenë Gostivar, dikun 15 vetën 20 në të Tova, jenë njësë me shku, veç ata. Një pjesë tjetër të një mirë sotit, begi e këta me shku për Kumanov, edhe une ju thash, kur të mërini ju në të vene, fillon krisa tje, une mobilizu në njëna me shku, edhe unë e futna me gjithë shkupit, që shtu e kemi posë fjallët. Ko dëshmitorë, gjallë që janë mes shukve të me, që shtu e kemi posë fjallët. Edhe? Edhe, se që shërë, ata unë isën për të tukë, bjo porë e modhe, jo këni në këthynë, jenë këthynë prezident. Ko jenë këthynë prezident, jenë bo bashkë me këtë grupit njëtë, jenë futë këtë Kumanov. Unë me ne maj, jenë konë në Shëngjin. Ta shta shvizet që të vikendë që e disha që duhet me ish vikendë dhe fest dhe edhe e disha që duhet me orë. Mirë po une isha e përgaditun edhe kajt me atë përgaditjen si që i ke bësha për në Shkup që shmu organizu ma mirë. Mirë po kur ku morë në Kosovë kanë bo një loj presioni, pe onash, pe kështu, hajde nisu, hajde edhe ti, merë. Edhe tani si ju më njësë edhe unë, jenë konë edhe të shokë me mund. Kush ka bo presion, komandant, nëse? Po ma spori, ka fokëte, do më dhe dëshmitor që
Kjo shtet më ka qitë fletarës ndërkomtor për pezvrosje. Edhe unë e menduva se është ko të bëjmë me rostin e muën së trasit. Thash, po më dojnë me më mund të muë këtë rast. O, të në tek masanina e kam kuptu se kjo këtë ka si një loj presioni. Edhe unë lidhje kam Kosovë, kam posë gjithmonë lidhje deri të nalë, të mënon, edhe dikush prej shërbimit policore atje që është në zyrën ndërlidhëset Interpolit, e ka interpretu të dikush tjetër, e ai tjetër e ka njoftu babën, edhe unë jam shku, jam taku. Qysh ka mundësi? Nuk e dim, ka thonë, po qështu, na ka njoftu në zyrën ndërlidhëset Interpolit se kërku është për 5 vrosje. Kjo ka qenë një lloj nxitje, se tani kur ndodhi mas krejt kësoj, që ndodhi mu kërkush të më ka morë pyetje për vrosje, për asnjë vrosje. Kërë kam pyet avokatin se kështu. Jo, më ka thonë, s'ko njënë, bashkë e kom gjerë ato, absolut s'ko diçka. Kjo është nxitje, kjo është me të futë në ato rejtje që me gjdo kusht me orë, se unë fillimisht nuk dojësha me orë, dhe, se e ndryshën plonin, kur ndryshën plonin aty në mu nuk më pëlqenë. Po, ploni bëhet një herë edhe shkohet në atë vit, në atë pi. Ju më grumullu kretë me njëra. Ta një pjesa tjetër mas i kemi zbrit me një fshatë aty në komunën e Likovës. Na nuk dëshmi, në nuk dësha mu bu bashkë, dësha me qëndru aty, që me mas me konkret bashkë, me konë të ndomë. 10 veta ishmi, po me sondi ka që njerës edhe jenë konsultuata në 10 veti që edhe na më shkuatje, në Kumanu. Edhe kështu si kjo ka ndodhë. Kur kemi shku në kufbe, tash po flasë gjatë ardhjes. Po. Jemi mbledhë në kufbe aty, kanë qenë edhe njerës përgjegjës për logistikë. Na kanë qu të armatimi, uniformat, jemi vesh, jemi armatuës, djemë thash, jenë konë edhe do tri që s'jenë konë me përvoj, ju thash, djemë thash, ju për dilni në fotografia, po bo një sanë, po ju do këtë letë jepë mund, po ta dini që jemi të shku me vdek, ta dini që kjo është luft, jemi të shku në luft, bërë ma ki 500 metra nuk esme, mërëna territorit të ti shtetit, në qesim në i kurth, në i prit, lufta që ka spret për luftës. Në luft jemi. Në qovë së të është dikush me dy mene, më sajdi me mua. Edhe ka posë njerës aty që jenë kësydë, më thonë se kanë posë që... Une kam kallus realitetin. Po. Jam të rëgbuj sinqertë. Që për shumë dhe ndodhët ashtë me u arrestu e me ashtu. Kishin mujtë me thonë së në ki kallzu. Edhe me mlonë fajtuar. Kështu që mira, është me njoftu djemë të ri që së qenë me përbuj që këtu është luft të vritesh, që aty mund është bubro. Në ta mojtë mirë, hajde, së ta mojtë të nga tjeta. Komandu, ti po e përmën që ti e tregu korrekt me djemë të ri e me ata që i ke vrejt që s'kam përbuj. Po me ty, a e në kaldu korrekt, shokët edhe ata me cëllë ti një organizume ndërmarë një aksion t'ilë. Valoj, që të mranu, adi më zunë e pak ngosht, se nuk flasën e për shokët mi, edhe se kam përjetu edhe shumë beteja edhe për para, dhe më thë, juve është në 2015, po edhe në luftë atjera, bashkë me ta jënë ponë, unë kur asë një pikë dyshimi nuk kam adi të shokët e mi, që aty në jam ka morë manja si që ashtu është ma mirë, edhe kanë vepru si pas mënyrës t'yne, si pas mendjes që është... Ata kanë mendu që është ma mija. Nuk kanë dëgju. As mua, as a me u këshini, nuk në kanë dëgju. Se po të nga dëgjeshin eve, besoj që dhe t'ishtë dollë pak ma nërëshë kjo punë. Nuk kishë me konë që të... Në qëtë pikë nuk kishë me konë. Qysh kishët me përfundu nëse jo në qëtë pikë? Kështë me përfëllë, nëse do të ndëgjonin edhe do të vepronin më bosë që ishin kërkesat e mija dhe të amisë, ishte shku puna shumë më ndryshe, sët e kishë festu kjo shtetësin e vetë, pjesa shqiptorëve këtu. Edhe
edhe planin vijat e hartës kur e kemi bo planin që shmo pozicionu prej Kumanovës deri në manastir. Dhe në të e përshi Shkupin, Velesin, prej Lebin, manastirin. Manastir jetoj 20.000 shqiptarë. Manastiri është kryqendja e shkronjave zona tarta, kryqitetet e shqiptarëve. E shqiptarë se dhe kanë lënë lonë harres. Edhe manastirin, edhe orin, edhe strugën, edhe gjithë pjesë njëna. Jesorin lavë dhe sëtë në përkongë pej strugës dhe në të tomë. Po ku është Shkupi, ku është Kumanova? Ku janë? Lufta ma modhe në 2001 në bonë Karadakon e Kumanovës. Ku ka dhe ma shumë dhe shkura. Ku. Po, ka... Të tova është e letë me morë. Nëse shqiptarët të organizoheshin. Po qëre, tash me full, ka del shpirti. Edhe në vitin 2001 kemi posë vështirësi. Edhe në vitin 2001 jemi njësë pak veta. Shumë pak veta. Njëjtë s'ka qenë ma mirë, ma pak bile. Bile ma pak njerëzimi. Po që ashtu gradualisht ty rritë, ty bo luftë, ty në bashkanëzit njerëz, fundi i luftës, do më thonë fundi, i luftës Macedoni, kur karnohen njerëz që e kanë po që mu përfundoj gjithë shka dhe vishin mu vish. Njerëz që e kanë po, do më thonë, me mbonë na i fëzë dhe me mu ka dhu që ku ushtore se në fund, për flasë fundi ka posë 3400 ushtore të që kësë këtu. A në ko morë për shqiptore me 3400 ushtore kundër krejt një shtetit, a? Në fund, se për flasë për ma herët se në ko lufta, ma shumë se 1500 s'ka posë. Në krejt pjesë, Karadaket e tuve krejt. Po tani, ku mas me nashkel? Jo me nashkel e forë, se këtu dosh më konë 30.000 luftetorë, 50.000. Në Kosovë dosh më konë 200.000 luftetorë, e jo 15.000. Kështu që kjo nga ka kushtu neve shqiptorëve, se gjithmonë agenturat sekrete, shteteve, që kemi posa armi, dhe edhe në gjatë luftës Kosovë, edhe këtu, kanë punu shumë, për me mbjell koti ndaj shqiptorve që mu fut një përqomje edhe një farhutije se jo nuk është për një me, jo ashtu tani edhe ja kanë arrit qëllimi që shqiptorët mas me mujtë mu organizu që është duhet një. Sukrosti jonë. Po me interesan, në po, që për një komandant, po me interesan në njëra qysh i një njëra qysh keni komandu me zveti, njëra qysh keni komuniku me zveti, me qka, me qfar pajisës, me qfar forme keni komuniku mes shokës që keni qenë atje si grupë? Me telefona cjesht, na kanë përgju krejt, i kemi ndëgju përgjimet këto transkriptet në gjëgjë në caunësat në bjullura, i dim krejt kusht që ka full, edhe në bos telefonota ma shumë na kanë denu kështu të e po se kusht që ka. Ka vepru edhe so ka vepru edhe so ka luftu edhe. Por, cili kishte qenë motivi gjithë kësaj ngjarje, e cila përpasoj do t'linë të dhjetra të vrarë, e të plagosur e disa të tjerë që vazhdojnë të vuajnë burgun për këtë kryengritje. Në disa teori konspirative të cilat nuk janë vërtetuar kur, thuhet se grupi Kumanovës është paguar për të realizuar një skenar të tillë të konfliktit çfarë ishte ai i vitit 2015. Por për një të vërtetë tjetër rrëfen Muhamet Krasniqi, i njohur si komandant Malisheva, i cili në lagjën e trimave ishte vendosur i fundit. Unë e shofë tani edhe këtonë se në mund në atë ku ka qenë edhe gajsjelë si rusë është bo një farloj marveshje për më futë në balkonin për endimur. Mund në atë ku ka qenë edhe këtu bombat e zaivit të binui se ko njerës që nuk logikujnë shumë me kryje dhe zonë që
kanë ardhur me nol bombat. I janë pagu, janë bon, janë ashtu. Kjo është merr. Çfarë thonë ata? Nuk kod bëj fore se na nuk kemi sulmu. Ata na kanë sulmu neve. Ata na kanë sulmu. Pa paralajmen. Gozdi rus, unal. Dhe përpër pikrisht. Rok kjo punë dhe, undalu gozdi rus. Mërvesha uri të implementu në letër komple. Më asrosti tu. Nëse natë pas mi bo mirë, si kemi orë kështu. Me gjithë se na nuk e kemi prit që vje puna mu Burgos. Unë ma pora dhe kisha prit vdekjen, se së Burgosit. Po, ja që me një gur i vrom dy zëqë. Erzum Grevskin, qeverin shtypse ndaj shqiptarve, qeverin e ti, edhe undalu gozdi rus. Ja bom një shërbim Shtetet Bashkuame të Amerikës. Në këtë rast. Edhe unë përvejgje nuk jam pishman pratë mund hecë. Personalisht unë ka marrë veç për një qëllim. Qëllimi kombëtar dihet numër një, ka qenë ideali, se më kanë thirrë shokët, se nuk e kisha lënë bre gjithë ato punë që i kom pasë, e familjen, e krejtë, për miliarda, e për pasurinë e krejtë botës, se në kom pasë një jetë shumë trahatshme në Kosovë. Shumë trahatshme. Kam pasë shpi, kam pasë banesë, kam pasë lokal, kam pasë tre biznese, i kam pasë gjithë shka. Po, këtu që teke Ramon Morina një dreqin madhë është, e që e dreqin madhë, erdo kur do del. E din të shtetet, të dyat e din se kush. Unë isë për tjetër qëllim, u shfrydzu patriotizmi jonë, po prapë se prapë fund dullëm fitimtar. Motivi djetëve, motivi ka qenë komtor, arsyet kanë qenë shumë ta. Marveshe, na ishme pjesë e marveshe sores në vitin 2001, sepse kemi dhe kontribut, kemi dhe në gjak, kemi organizu luftën edhe në atë kodë, më thonë, në 2001 nuk jemi që jemi e raport, 2015. Motivi ishte se marveshe orit e pat një afat. Ishte në 2001 deri në 2004 për mu implementuaj e marveshje. Ato ishin garantus edhe ndërkomtartë. Me gjithë ato, me gjithë presionin ndërkomtartë, nuk arriti mu implementua e marveshe, o shtymi edhe për 3 vjet tjera, deri në 2007. Në 2007, nuk mu implementu marveshe, pjesërisht shumë gjonat vogla, po ato ma kryesore të jo, edhe kështu që ndodhi brodeti, o qënë të djema tje, edhe deshën me një loj kërcnimi, kështu për një konflikt, për një luft, o shtjolla, ndërhynje si speciale ushtria sen edhe i vrav 6 shqiptarë në Brodec, në 2007. Në atë kone nuk isha këtu, kam qenë jashtë, se ndoshta do t'isha dhe aty. Edhe mas gjitha ty në sakrificet që kishë mi bon vitin 2001, në pushtet erdi një qeveri shumë anti-shqiptare, qeveria Grujevski. Edhe përvecë se nuk u implementohi marveshja orit, bëhej edhe shtypja ndaj shqiptarve, vrasjet, enigmen të shqiptarve të bashkë luftetarve tonë. Edhe shkelje brutale gjithë të drejtë të shqiptarve. Me një fjallë, edhe fjallën e lirën shqiptarve këtu nuk guxoj më shprej. Nuk ka guxu. Për ne ka ndodhë bastisje në rastin monstra, në rostin monstra kërë ndodhi, edhe kjo ishte një montim politik, kërë gjatë bastisjeve që i kanë bo, pjesë të atyre familjeve që e në bastis, ka pas roste që jo kanë gjithë, ka një emblem të qëkës, të ushtrisë qëllimtare, komtare, apo në uniform, edhe për qatë arsye i kanë akuzu për terrorizm dhe organizot terroriste. Kështu që,
është të diskutu mundësia më kriju një komision parlamentar mes tri shteteve, Kosovës, Shqipërisë dhe Maqedonisë, njërë që me nëzirë të vërtetën e rastit tuaj. Qëllat këshin me nëqenë ato argumentet ose provat që këshin me dëshmu këta që ju për e pretendoni edhe gjithë shok të juj se nuk jeni terrorist. Qëllimi ka qenë ajtë që për dhe thoni. Qëllat këshin me qenë provat që e këshin zbarë një të vërtetë? Po, shumë pyetje e mirë dhe po më pëlqen kjo pyetje. Mas pori, nëse keni ndëgju për një Osman Kadriu, është tash është edhe antar i gjykatës kushtetuese, një ndër antar shqiptor edhe është këshilltor për çështje juridike i kryeministrit Zoran Zaev. A keni ndëgju për ta? Jo, për herë të parë po dëgjoj tash. Unë e kam përcjell gjitha gazetat. Kisha mundësi mi përcjell. Intervista në Tina nuk e harroj kur. Edhe më duket se e kam dikon shpejt gazetë, se e kam mbrojt. Aja ka pasdhon kështu, se shteti Maqedonisë i ka shkel tre parime edhe tre ligje. E por, a thot, se ka shku pa paralajmërim me ekzekutu një grup duke quajt terrorist gjë që ata nuk e kanë bo paraprakisht. S'kan bo terrorizëm, a më kupton? Po. Tani e dyta e treta, mirë po a e thot shumë qartë. Kështu që me marë për bozë deklarohet në nefis jurist, ekspert. Edhe, me marë deklarohet edhe gjithë komunitetit ndërkombëtar, të i fuat për botën demokratike, Evropë, Shtetet Bashkuarët e Amerikës, e tjera shtete, ku asë një shtetë dhe asë një politikan nuk në kanë quaj terrorist ose organizat terroriste. Asë një. Qëtu shqiptarë dhëtë më nëllë me menu. Kër neve Evropian e Amerikanë nuk da quen t'il, e vena li ton, që në thujnë vlozën e motër e thire nëmbë në e mbruen brenda tri shkronjave, me në quen t'il, që kjo përna vretë më shumë. Kër di e qërë se, unë e treguva dhe më përpora. Për një emblem e kanë quajtë organizatorë e rriste dhe dënu më 3-4 vjetë burë. Këtu njerëzit. E tashti nëse bohën që këtë komision, me tri shtetëve të ju që po thërëni, edhe do të zborë dhe të vërtit anëni, edhe do të dolim pa fashëm në ndë, se jemi sulmun në gjumë, gjithë shka mujnë me thonë, vesh terrorista edhe organizat terroriste, kur nuk kemi pranua, as kur nuk e pranujmë. Derin vdekje, kur nuk e pranujmë. E për këtë punë, edhe shtetit shqiptor, edhe Kosova do shmu ju bo presion ma shumë këti shtetit. Pse? Nuk është vesh neve që nuk nga konvenon me qujtë ajtë termë. Po një losit të Kosova dhe Shqipëria. A kanë mendje ata politikanë që ju dhejqin atje. Ata dhëtë me bo qdo gjë, se kanë bozë, kanë arsyje. Kanë arsyje. Ku është Greqia sot? Ku janë ata tjetë? Karoja qeveri që nga ka qujtë tjilë. A është implementu marveshja urit? Jo. Sovjet ka po sa fatë, kaqë, qaj të do është mërë burë? A gjithë mundur me qëndru të shkelën? Jo për jeni me orë me një shtetë hujna. Jo marë se nuk është të juj, se që shme të thonë, të jo vlo të uka tona, edhe Serbisa tje, ta shte e me qujtë Serbia, po herë dë kuna të plisa gjithë mundur ju një akur. Aja pjesa një, Sanxhoku, hini pak histori le dëni. E ju një akur. Morë mund të qenë nesër që që do të më shkunë ashta. Po do me thonë se që të javlonë që është ajtë shtetit tjetër, ajtë shtetit tjetër, t'i lojnë ato, të mohëmi një, edhe tonë ju kësha bon thirja dhe Tironës edhe Prishtinës, t'i harmonizojnë qëndrimet e tyre, ka shi shteteve cilat kanë posë pretendime të territoriale ndaj neve. T'i harmonizojnë qëndrimet edhe t'a bojnë një
pakt, me thonë, su kënë si loj pakti ose një loj marveshjen me dy shtetev që të kenë një union ushtarak. Su kërë që shëpat bo, Serbia me Rusin. Serbia me Rusin atje në rëtësomës, kanë bo atë pakt. E na shqiptot me zveti mas me bo. Kjo është turpi madhë. Edhe të paktën më rujt që të tuka, që të teritore, më bo presion ndaj, që se të mos këtu ku jemi na ndaj këti shtetit që në rostin tonë me rost termi terrorizm edhe organizot terroriste. Kret, bot, arganjot, ushtrin si ushtrin që lirimtore. Gjithmur, na me të njëqen emblem jemi, njëqet persona jemi kom. Ne më të ushtrisë qëllimtore, komptore të paktit sërcirës kërkush para neve, që ka jemi qëtë në burkë. As kush, se a japa drejt, as a leah metit, as kërkujt heqë, më thirë, ne më të ushtrisë qëllimtore, komptore, se kërkush as një pikrejt atyne, jashtë jënë nuk kanë bo ma shumë se na. As në 2001, as se për 2015, po djetë mo. Dëgjo, ato ditë kemi qenë një grup të për i vogëli gazetarve që kena arrit me dëpërtu në atë zonë të luftës, por duke ju falenderu edhe policëve shqiptarë, disa policëve shqiptarë në Macedoni që nuk ne i kanë konfisku kamerat, unë kam arrit me pasaportë suedeze, me një kameraman me hy brenda, gjithçka ka qenë të mërshme, vetë ajo histori cilën e kena sjellë të rëfyme për mes njerëzve para kamerës ka qenë histori trishtuse, sidomos e keni rastin e një vajze, e të disa fëmijëve tjerë që i kam bo intervistë aty dhe disa grave, por ajo që mund të them është kjo që grupi i Kumanovës janë viktim e një kurthe të përgaditur mbi trekanshin e tradhtisë Kosovë, Shqipëri, Macedoni. Dhe me thonë, ka qenë një kurth i këtyre tri shërbimeve sekrete të Kosovës, të Macedonisë dhe të Shqipërisë, që kanë posë informacione paraprake se çfarë ka me ndodhë dhe nuk e kanë parandalu një gjatë të tilë. Datës 9 maj të vitit 2015, i kanë paraprir disa aktivitete sporadike të cilat kanë dëshmuar se dikush do t'i kundërvijet në mënyrë ndryshe qeverisë Gruevskit. Në fillim u paraqitën vetëm si zëra dhe si teori konspirative se dikush është serios në rëzimin e qeverisë Gruevski. Para 9 dhe 10 muajt ka pasur njerë sulm ndaj godinës qeverisë Republikës e Maqedonisë së Veriut, ku nuk pati emër dhe mbiemër sulmuesi, dhe kjo edhe më tepër i rriti ato teoritë e konspiracionit se dikush do t'i kundërvijet në mënyrë jo të zakonshme qeverisë së Nikola Gruevskit. Pasaj ku ndodhi rasti 9 dhe 10 maj, për mendimin tem ka qenë vetëm befasi vendi, sepse me që vinë nga qyteti i Kumanovës nuk ka pasur zëra se një grup i caktuar gjendet aty dhe po përgatitet të bëjë diçka. Do në thonë, caku ka qenë qeveria dhe rëzimi i regjimit të ashtu quatur të Nikola Gruevskit, po jo se do të mund të mrim deri në pragun e një lufte civile. Por si do të zbardhet e vërteta e këtij rasti? Në qoftë se dalin përgjimet të cilat ekzistojnë, përgjimet telefonike, dhe në këto përgjime jam edhe une, është edhe numri imi i telefonit, madje një portal në Maqedoni e pat nxjerr numrin tim të telefonit që kam bisedu ndër të tjera me Ali Ahmetin, por kam bisedu edhe me njerëz nivelit të lartë të Maqedonisë,
për këtë ngjarje, atëherë në bazë të përgjimeve mund me u zbardh gjithë e vërteta. Për me fol shumë shkurt e shumë trup, Parlamenti i Kosovës, Parlamenti i Maqedonisë dhe ai i Shqipërisë duhet të krijojnë grupe parlamentare hetimore që merren me rastin e Kumanovës dhe unë kisha dëshiru shumë që kryeministri ynë aktual, Albin Kurti, me qenë se dhatje ka ndru qeveria në Maqedoni, do duhej para shumë mujve me marrë iniciativë së bashku me kryeministrin Zaev dhe me bon një rihetim dhe me pose ku është e vërteta. Unë me që kam gjekur rastin e Kumanovës, si temë, si qysh prej hapë pjesë edhe ngritjes së teorive të konspiracionit në ditët e plasjes së konfliktit e pasaj edhe në seancat gjyqësore deri në akt gjykimin ndaj grupit të Kumanovës. Ditë më shumë, po dhe sot, çdo herë kur përmendet ky rast, para mendje më del vetëm një pikpyetje shumë e madhe. Seanca gjyqësore kanë ngre më shumë të panjohura se sa kanë hapur rrugë drejt së vërtetës. Do të thotë gjithë sem kushtimisht debati brenda seancave gjyqësore ka qenë se ka filluar dhe ka mbaruar me atë se është apo nuk është grupi terrorist, mirë po nuk ka qelë rrugë deri te ardhja e së vërtetës dhe deri te zbulimi i porositësve. Sepse edhe dyshimet tona, por edhe nga deklaratat dhe nga dëshmit e dëshmitarve, por edhe vetë të protagonistëve, është se dikush ata i ka dërguar deri te caku. Fatkeqësisht dy protagonistë që përmendet më shumë, Misat Ndrecaj dhe Begrizaj, nuk gjenden sot mes nesh e as mesin e të burgosëve, janë vrarë në rrethana të dyshimta. Edhe pa dëshminë e tyre, mendoj çdo në thonjë za e vërtet është e cunguar. Shiko, nuk ka kërfar dileme se ishtë qeveria e kalume e Maqedonisë, ai ishtë kryeministri Gruevski, ka qenë një fashist, ka qenë qeveria ma anti-shqiptare që ka egzistu ndo njëherë në Maqedoni. Dhe pavarësisht këtyne patericave shqiptare që kanë ndihmuat qeveri atje, Gruevski ka qenë kunder gjuhës shqipe, nuk janë zbatu kërkun marveshja e Ohrit, asë një marveshje, shqiptarët kanë qenë super të diskriminum atje, dhe Gruevski e shkatroj edhe popullin e vetë, popullin Macedon, edhe atë pjesë të madhët shqiptarëve që zyrtarisht janë 34 e jo zyrtarisht shqiptarë në Macedoni mujnë me shku dhej 22%, por unë mendoj që është interesin e kryeministrit aktual, Zoran Zaev, që ta di historinë e vërtet lidhur me rastin e Kumanovës. Unë kam folë edhe me policë shqiptarë, me policë shqiptarë, të cilë të thonë se neve nuk kemi pos asni informacion para prak, na kanë dezinformu dhe thjeshtë janë viktim edhe policë të Macedon, janë viktim edhe djemë të tonë, ata që janë vra edhe këta që janë në përburgje. Në anën tjetër, një ekspert i sigurisë pohon se ngjarja e Kumanovës ka mundur të shkaktoj pasoja me të rënda në të rajonin e Ballkanit, i cili fletë edhe për përfshirjen e strukturave politike në këtë incident. Rasti Kumanovës ishte një rast në aspektin e sigurisë, ka mund të shkaktoj pasoja edhe në raport në mes Kosovës dhe Maqedonisë, e cila ka mund të ketë efekt edhe në të rajonin e Ballkanit,
sepse për herë të parë, të më anë pas marrëveshjes së Ohrit, pas demobilizimit të ushtrisë lindore kombëtare, një grupacion të djemve nga Kosova, që ishin vetë pjesë përbërëse e ushtrisë lindore kombëtare, u riaktualizu, u rigrupun me një tentativë të keqpërdorimit të tyre, si ishte edhe informacionet të cilat më pastaj dënë në opinionin publik, ku ishte involvuar edhe shërbimi sekret Macedon, përmes njerëzve të tyre, përmes agentëve të tyre të infiltruar, të cilët kanë pasur kontakte të vazhdueshëm me pjesëtarët e grupit të Kumanovës, ku në narrativën e krijuese ju duhet të vini, duhet të ndihmoni, duhet të vazhdoni si marrëveshja finale e Ohrit nuk është duke jetësuar sa i përket komunitetit shqiptar në Macedoni, dhe ju duhet të vini të riaktualizoni këtë çështje dhe të drejtat e shqiptarëve në shtetin e Macedonisë duhet të jenë të barabartë sikur që kanë qytetarët serb që jetojnë në Republikën e Kosovës. Pra, kjo në vetvete e tregon se ata djemt atje, të cilët ishin pjesë përbërëse e grupit të Kumanovës, janë të keqpërdorur nga struktura politiko ushtarake apo politiko shqiptare në atë pjesë në Macedoni, sepse janë keqpërdorur nga strukturat politike të Macedonisë, struktura shqiptare politike të Macedonisë në atë pjesë, të cilët për motivet e tyre politike e kanë njohur këta djemë përmes agenturave të sigurimit shtetërore të Macedonisë që këta të jenë pjesë përbërëse në ndonjë aksionit që ka ndodhur në aksionin e rrasjes në Kumanovës. Ky ekspert i sigurisë flet edhe për kurthën në të cilën sipas tij kanë ndrën pjesëtarët e grupit të Kumanovës. Ne kemi informacionin e cili ishte dalur më herë në publik pas ngjarjes të zhvilluar në Kumanovë, ku një agent i shërbimit DSK-s së Macedonisë kishte kontaktuar me Beg Rizën dhe Mirçan Drecën, kishte pas komunikime të vazhdueshme me ta, kishte të planifikuar çdo gjë dhe në incimet më të vogla se si duhet të zhvillohet komplet ngjarja, pa patur lëndime në njerëz, po vetëm lëndime në infrastrukturën e sigurisë, infrastrukturën përcjellëse të shtetit të Macedonisë, ku ne kemi patur para rastit të Kumanovës, ka qenë një rast ku ky grup i Kumanovës ka hyrë në një post blok apo në një stacion policor kufitar, të cilët më pas të e kanë marrë post blok, i kanë shtri policët Macedonë për tokë, i kanë demilitarizuar pjesë, e kanë mbatur në kontrol, kanë marrë disa armë në atë post blok apo në atë stacion policor, dhe me dyshuar se me atë armë të cilët i kanë marrë nga ai stacion policor, më pas të e kanë organizuar pjesën e dytë që ishte hyrja në qytetin e Kumanovës, dhe më pas të atë të fillon një me temin një konflikt që për bazë kishte marrëveshjen, jetësimin e marrëveshjes së Ohrit, dhe kjo domon nuk është realizuar se në momentin e hyrjes atyre djemve në hapsinë e komunës së Kumanovës, qytetit të Kumanovës, krijoi domon që ishte një kurth për këtë grup. E vërteta e këtij rasti do të mbetet e pandriçuar deri në zbardhjen e dëshmisë së fundit nga mekanizmat e sigurisë. Ka tha botë se a munësh me hapë një logari si në ashtë ajin punë edhe më vjen rroga. Po edhe me pranu pare prej botë në Gjermani se a më qëna i pare mu. Po, me shumë dëshirë, mirë po logari mund të hapë një edhe vetë. Ama mu botë që më ka thonë që ju më hapë një logarin. Po, ama ta shëtutje mund të hapë një edhe vetë për mes cili do telefon apo kompjuter. Vetëm duhet të shkarko një aplikacionin e-buzz për Play Store apo App Store. E sa kushtën ti ka gjoj botësit? Pa pare hapja e pa pare mirëmbajtja. Madje mund të bëni pagesa kudo prej telefonit. E qysh, tash ku të shkoj unë bëj pagesë me telefona? Po natyresht. Bash mirë, ba. Nga Tanje Tutje, ju mund të kryeni të gjitha pagesat dhe transfertat e paras nga telefoni juaj. iBus.